Përshëndetje miq të Bordos. Sot do ta nisim ditën në mënyrë shumë të ëmbël. Ndodhemi me Kristi Jankun sipërmarrëse dhe siç e shihni ndodhemi në kuzhinën e saj sepse do gatuam diçka shumë të veçantë. Mirë se gjejmë në kuzhinën tënde. Mirë se ju gjeta unë juve, mirë se më erdhët më saktë për t'ju ëmbëlsuar ditën juve dhe ju mua. Këtu jemi në kuzhinën e Kikiliciouss, në punishten ku përgatiten ëmbëlsirat tona për klientët dhe do të dalim me produktin më të ri, kështu që jemi ndër të pakët njerëz në ditët e sotme që ju po e degustoni një tartë me fruta. Një tartë si ajo klasikja, tarta italiane me kremin e pasticcerisë, me fruta cipër që në fakt na sjell edhe kujtimin e pranverës. Besoj ka një teknikë shumë të veçantë që kështu njerëzit të mos tentojnë për ta provuar përgatitjen e saj në shtëpi. Është shumë e thjeshtë duke e porositur këtu. Ne do ndjekim të gjithë procesin e përgatitjes së tartës, po fillimisht dua të di si nisi ky pasioni yt. Ti ke studiuar, ke bërë një shkollë për ëmbëlsirat për pasticcerinë? Për të bërë si që duhet, pa tjetër që ka teknika dhe sidomos pasticceria që nuk të falë në asgjë. Kështu që letësisht njerëzit mund të aprosisin të Kikiliciouss, pasioni im ka filluar që e vogël, mund të them letësisht që unë e kam pasur gjithë jetën në kujtimet e ushqimit, në kujtimet e familjes, kështu që ka ardhur si një thirrje e brendshme imja për ta bërë realitet. Kam bërë shkollë kuzhine, nuk ka qenë gjëja e parë që kam bërë, kam bërë një shkollë pasticcerie në Paris. Unë kam profesion designer dhe pastaj biznes dhe mendoj që një miks i këtyre tre profesioneve ka bërë ato që tjetë në fakt suksesi si lidhet sotë. Dizajni me artin e kuzhinës? Lidhet në mënyrë njësore, sepse në fakt Kikiliciouss ka ardhur si një brand shumë i kuruar, pra nuk bëhet fjalë vetëm për një proces, dëshiron një ëmbëlsirë, e blen një ëmbëlsirë, po flitet për të gjithë 360 gradë, që nga komunikimi, që nga mënyra si serviret, që nga mënyra se si njerëzit e shohin nga online, sepse është e vështirë të thuash dua ta blej atë tort vetëm duke parë një foto. Ti vetë ke neps për ëmbëlsira, duke qenë se je gjithë ditën këtu, shikon, provon, i ke qef, i konsumon ëmbëlsirat shpesh? Në fakt nuk e di pse ka dinami që thonë që njerëzit që gatuajnë nuk duan t'i konsumojnë fare gjërat e tyre, se më thënë të drejtën mua më pëlqejnë shumë, edhe mundohem t'i shijoj dhe degustoj patjetër me masën e duhur. Mua më shijojnë ëmbëlsirat ka ardhur si një dëshirë në fakt e imja që të kisha ëmbëlsira shumë të shijshme kurdo herë. Kështu që patjetër unë i shijoj. Mirë, atëherë vazhdojmë me përgatitjen. Le të fillojmë nga puna.